Nëse doni me i bo flokt qështu, si gjithë flokt i doni këtu në mes, i krehni flokt mirë, e zgjedhni një lidhës për krejt flokt me i kap, edhe i lidhni flokt mrapa një herë bistek. Edhe vazhdon me kranin e shpesh për me i kreh krejt mirë, edhe mos me lon duqa. Fero gorilla. Vazhdojna me spray, edhe me brush, Shkoni rend tu i kre. Edhe anën tjetër. Ups. Edhe i lidhni. Masi që i ke lidh, me spray shkon tu i përmirësu ku të kanë met. Hapshe fije qështu, i ul. Pak nër bistek, pak kafe për energji. Tash bistekin e kapi me tre fije. Lidhësën mos e moni n'gojë, shembull i keq. Edhe e lidhim bistekin, s'e kom bo edhe shumë shumë perfekt, po kush po don perfekt në fund ditës. Next, ju duhen qëta telat e famshëm shqiptar që krejt i kena në shpi edhe na hupin të kohën. Bistekun shkojna tu e sill qështu. Tash shkojna tu e kap punxhën me tela për me e koqit mirë. Tela ngjet qaq shumë sa ta merr menja që duhet me t'i majt flokt. Deri sa e koqitni me tela qështu. Duhet me kon mjaftueshëm e sigurt që edhe kur lëviz mos me të lëviz punxha. Për siguri mundesh me ja qit një lidhës krejt përmi. Spray mundesh me qit edhe punxhës për me i hjek këto fijet e vogla. Në fund, punxhën muni me lidh rreth rreth me një shami qështu diçka, ose muni me ja ngjit një lule diçka qështu, si spanjollk, cilën doni. Unë sot po shkoj me qit lulën. Lulja është kështu me shnull, edhe është shumë e thjeshtë veç e kapi qëtu te punxha, ku po du une. Mundësisht e afron shumë te punxha, që mos me met hapësirë e mu vrej që janë domas. Edhe doka qështu. Qelim mrapa. është shumë punë e lehtë, e shpejt, edhe shkon edhe kur je ma elegant, edhe kur je me naj fustan, po edhe kur je diçka ma street style, nuk ka lidhje. E si gjithmonë, deri herën tjetër, bye!